Deputeti demokrat Dashnor Sula ka reaguar me ironi pas mbledhjes së kuvendit komtar të partiz demokratike nga Lulzim Basha dhe miratimin e statusi të ri. Në një postim në Facebook, Dashnor Sula shkruan me ironi se demokratët nuk erdhën dot në pushtet pas i Basha, donë të të bëhej edhe kretari grupit parlamentar. Prandajs pas ka ardhur pëdoja në pushtet, sepse ish kretari pas ka dashur të bëhet kretar grupi, Ndërja nga e kaluara dhe demokratizimi i partiz do me thëmë paska që në përqëndrimi i pushteteve të një individi, as njerë nuk e unë mundësim për të bërë që sharak sa herë që del në publik. Ne pas kemi që në lodhur kotë për të bërë krye minister, a i dashka vetëm kryetar grupi, si ka mundësi që i vetë shpalur i lider përëndimor Kërkon kufizim të mandatit të kreut të qeveris, por këtë praktik nuk e nis nga kryetari partis, ma dje shmang nga gjdo përgjëjsi për humbje në zgjevjeve. Bë një vit i shkëputur nga politika aktive, duket se pas ka shpenzuar për relaksim të thell dhe kurse si për pëdën dhe demokratët, shkrua naiv.